Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në Studio Live edhe për mbrëmjen e sotme, por edhe për këtë fillim jave, ku do ndalemi në pjesën e parë të ai lajmi i rëndësishëm që ka të bëjë me mbajtjen e mbledhjeve të dy qeverive të asaj të Shqipërisë dhe Malit të Zi ditën e sotme në Podgoricë. Do të lidhemi pas pak edhe do të kemi të ftuar nga Podgorica dhe nga Tuzi dhe nga Ulqini, ku do të kemi shqiptar të cilët jetojnë atje për të ndalur më detaje në lidhje me këtë mbledhje të rëndësishme edhe përsa i përket asaj se çfarë u firmos në këtë mbledhje të dytë. Ndërsa në pjesën e dytë në Studio Live do ndalemi te situata politike, sidomos te kampi i majorancës, ku dihet që ditën e njëjtë do të kemi edhe debat me emocion, një debat që cili pritet të zgjasë të paktën 24 orë pasi majoranca ka kërkuar dhe ka pranuar atë kërkesë që ka ardhur nga opozita për të patur debat të fortë për çështjen e Gonigall. Por fillimisht duhet të njohim titujt, më pas do kaloj menjëherë te i ftuari që kemi në këtë pjesë të parë. Nëse ende jo pjesë e nismës Open Balkan, Podgorica do të presi takimin e radhës në qershor. Kryeministri Edi Rama tha pas mbledhjes së përbashkët të dy qeverive se kjo qasje tregon se rruga drejt BE-s është një korsi e përbashkët. Një automjet luksos Porsche i preu rrugën e autobusit të Unazës, që edhe ai dyshohet se ishte me shpejtësi duke shkaktuar një aksident zinxhir pranë urës së Tajvanit, me disa makina të ndalura në rrugë në pritje të hapjes së semaforit. Nën persona mbetën të lënduar, ndërsa Report Televizion sjell me pamje momentin e përplasjes. Në mocionin me debat me Kryeministrin Edi Rama për çështjen me Gonigall, çdo deputet do të ketë 10 minuta kohë në dispozicion. Kreu i grupit socialist Aulan Balla tha se gjatë debatit do dalin disa të vërteta të mëdha. Duke u pozicionuar për ndryshimeve ligjore të propozuara nga PD-ja Ali Behet për ndëshkimin publik të regjimit totalitar, punesën për miratimin e tij PS-ja ja faturon Berishës, si ish pjesë e sistemit diktatorial. Drafti parashikon që filmat e asaj kohe do të kenë edhe titrën shpjeguese propagandë. Një konflikt i lindur brenda tunelit të Elbasanit me një shofer që rastisi të ishte prokuror në SPAK u ka kushtuar rënd dy vëllezërve Sina nga Durrësi, të cilët u arrestuan dhe mbi ta rëndojnë të paktën 4 akuza. Më shumë se 100 banor kanë mbetur të izoluar në 4 lagjet në fshatin Katundish në Këlqyr për shkak të shëmbjes së rrugës nga shirat e 24 orëve të fundit. Banorët thonë se ndihen të rrezikuar pasi nuk kanë si të transportojnë as të sëmurët. Historiani Beqir Meta thotë se botimi i shtetit dhe komunitetet fetare zbulon përmes dokumenteve arkimore planin e regjimit për shkatrimin e besimit dhe të objekteve të kultit prej vitit 1948. I përfshirë si pas historianit ishte vet Enver Hoxha.